ishte dashur e periut shqiptar Don John, Ardiana Liri ka treguar disa nga shkaqet që e çuan në përfundimin e lidhjes së tyre. Me anë të një postimi në Instagram, bukuroshja ruse ka shkruar se shkaqet kryesore që lidhja e tyre përfundoi ishin gënjeshtrat dhe keqkuptimet e shumta. Po ajo shkruan se reperi ka probleme shëndetësore, të ardhura si pasojë e stilit të tij të jetesës dhe përdorimit të substancave narkotike. Nuk kam dashur ta bëj këtë, por do të jap gjithsesi një koment. Lidhja jon ka mbaruar dhe unë do të shpjegoj pse. Kishte shumë gënjeshtra dhe keqkuptime. Nisëm nga kjo, patën një krizë nga të gjitha anët, që kur të ofendosh një grua është diçka normale, ajo më sulmoi sot. Ti mund të godasësh muret, por është e çuditshme për mua nëse godas një mic që më kalon mbi kokën time. Kishte momente agresione më parë, por gjërat nuk shkuan shumë larg. Ai ka probleme me zemrën për një kohë të gjatë dhe unë zbulova këtë sot. Stili i jetesës i shkatroi shëndetin. Tani pyetja është, çfarë ka mund të bëj me këtë? Unë e kam këshilluar vazhdimisht që të mos marrë lëndë narkotike. Unë jam një grua dhe qëndroj për veten time. Nëse në botën tënde kjo sjellje është normale për ty, duhet të konsultohesh me një psikiatër. Të uroj shëndet. Gjithsesi, kjo histori është mbyllur. Jini të sinqertë dhe të drejtë të gjithë. Ju përqafoj, ka shkruar modelja.